Kjo gjuma e begat, i qofshin falë të madhit Zot. Ka thonë nga gjumaja në gjuma falen gjithë gjinave dhe vogla, i qofshin falë të madhit Zot. Ka thonë gjumaja është dita më e begat e javës, i qofshin falë të madhit Zot. Ka thonë dita më e mirë që ka sjell Zotin këtë botë dhe ditën e gjumat do shifet Zotin në xhenet, i qofshin falë të madhit Zot. Por ka thonë Fejda khudhjet e salatu fën të shqiru filardi fëpte u epte gumin fadlilla. Po kur mbaron kjo gjuma e begat, thot shpërndauni në për to, kërkoni begatit e Zotit. Shku ka thonë, gjitha këto të mira, po, pa kërko pra begatit. Kanë thonë djetarët, në qovë se shdo dit ka i rrisë, gjumaja i ka 7-10. Me pysë sot muslimanin, që me bon gjuma, dhe pushim. Ne, si shqiptarë, vdesim për festa për pushim. Kurse Zoti thotë, kur e mbaroni, morët energji shpirtërore, motorin e madh tjetër, shpërndaunin tokë, kërkoni begatit.